Mos harroni, veç një komandant është në Kosovë, Gjeneral Lejtnant Bashkim Jashari. Një komandant e ka ushtria jonë. Po një ish komandant, i cili ka kontribu në luftë, ka rreziku në luftë, po mas lufte e privatizoi një terminal doganor. Qa pi vyn ish komandanti terminalit doganor? Qa i vyn? Qa ka punë ish komandanti me terminalin doganor? Edhe a din çka dojke me bo aj? Dojke edhe m'ja lon djalit vet. Mirëpo, Vetëvendosje. Vetëvendosje. Vetëvendosja kur fitoi. Vetëvendosja kur fitoi. Kjo V-ja, kjo V-ja e gishtave u bo gërshon. Edhe ja kena pre terminalin doganor. Terminalin doganor e kena bo shtetëror. Nuk ka m'ja bo djalit vet, se e ka marrë shteti që jau jep krejt djemve e vajzave të Kosovës.